gjithmonë në kërkim të thesarit të murgjve. Leo me miqtë e tij duhet të deshifrojnë shenjën e gjetur, një pergament të shkruar me një frazë misterioze. Të ecim pa përzhur, nuk dua që miqtan tani të na shikojnë. Po arrim afër shpellës apo jo? Sigurisht, të arrim sa më shpejt të mundemi. Ja ku arritëm, kurajo, e jeni të hyjmë. Është e qartë që zgjidhja nuk është në këtë vizatim, apo jo? Në regull, po ku? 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 Çfarë ndodhi? E po atëherë le t'i hedhim në letër dhe pastaj me vrap tek shtëpia në pemë. Nuk ka gjë më të keqe se të trohesh në 10 të mëngjesit dhe të mos gjesh askënd të të sjellë mëngjesin në krevat. Mbase fola pak si shpejt, po dëgjoj që po vinë. Mbase më kanë sjellë ndonjë brioshë të ngrohtë. Ne ti futemi punës. Jo, nuk kanë sjellë asgjë. Jepi, tani shko të përzgati karrocën, Tilio, ndërkohë që unë tani do të përpiqem të rregulloj letrat. Ura, ja dolëm ban! Doje të thoje, ja dolëm ban! E, çfarë duhet të bëjmë akoma? Shikoni, pergameni thotë se duhet të gjejmë një libër që ka si kopertim një lëkurë të trashë. Që tani gjendet në bibliotekë. Sa po ma morë fjallën nga goja. Jepini djema, të shkojmë me karrocë fuqi në librari. Një gjë për të thënë për mënyrën se si e ngas? Çfarë do të thuash? E po, duhet të mësosh ta ngasësh më mirë. Po, çfarë është kjo? Unë nuk kam parë kur diçka të tillë. Kjo nuk mund të jetë gjë tjetër veç se një magji e Plinjas. Ma lini mua në dorë. Tilio, ti mos lëviz dhe vër në punë çikrikun, ndërsa unë po shkoj të vë në punë shpikën time të re. Pashiko, pashiko, diku aty poshtë është diku që e njoh. Dhe në mos gabohem, aty poshtë është ajo që unë po kërkoj. Dhe mendoj se kjo është një mundësi shumë e mirë për të provuar shpikjen time të fundit. Hej, po ai atje lart është Leonardo. Çfarë ka ndërmend të bëj? Po unë mendoj se mund ta përdor këtë shpikje edhe gjatë verës, në qoftë se në pyll bie zjarr për shembull. Tani është gjithçka në rregull, më ndiqni pranë, gjitemi, jepini.
Kura jo dima, ti futemi punës. Ej, Djema, e janë i tu, e gjeta! Jepi, çfarë pret? Hape pra! Po, prit pak, mos ndoshta është e rrezikshme? Mjaft tani, Lorenzo, ti gjithmonë sillesh si frikaca. Interesante, libri i ka të gjitha fletet e bardha. Nuk mund të jetë një shaka e murgjive, duhet të ketë në një kuptim. Po kjo të shfarisht, e ndo një loja akrobacie për t'ja dalë mba? Murgjit kanë lënë dy pendë, ti marri me vete. Një libër bosh, një pendë pate dhe një pendë e një zogu të kuq. Çfarë kuptimi mund të ketë vallë? Unë mendoj se penda e patës shërben për të shkruajtur diçka në faqet e bardha të librit. Mbase një recet gatimi të mirë. E di që është e pamundur, po bëj shaka. Jo edhe aq ama. Po, ajo penda e kuqe, për çfarë mund të na hyjë në punë? Dëgjoni pak. Deri në këtë moment, mendoj se murgjit na kanë vënë përpara një testi për të na futur në punë logjikën tonë, më shumë se sa gjërat që ne mund t'i shohim me sy. Ajo që ndodhi dukej e pamundur, por në fund të fundit të gjitha kanë kuptim, mendoj. Dhe besoj se kanë të drejtë. Dil në tem, Leo, çfarë duhet të bëjmë tani? A shkojmë të ham një pizë të mirë? Jo. Do të bëjmë një truk magjik. Një truk magjik? Që kur kështu të paska ardhur interesi për magjin? E po ju duhet të dini se kur unë largova për të zgjidhur misterin e tymit magjik, zbulova se në fakt ishte magjistarja Plini ajo që po bënte magji. Atëherë shkova dhe i bash nga afër. Pran tyre ishte një libër. Unë e mora? Dhe studiova. Dhe ti arrite ta mësosh magjin në kaq pak kohë? Sigurisht që po. Dhe tani un jam gati që të bëj një pite të shijshme. E? Mos ndoshta dikush ta pite? Po shkoj më mirë që të shoh vet. Shumë mirë, Lorenzo. Ti dhe Gjokonda më prisni këtu, ndërsa unë po shkoj të bëj një magji së bashku me ndihmësin tim Tilio. Dhe pse nuk mund të vim edhe ne, Leo? Po bën që shakati, kjo gjë është shumë e rrezikshme, Gjokonda. Tani që po vlen të gjithë, mund të mbarojmë lojën tonë me letra. Prendo, po, sigurisht është truk i vjetër ky. Doni që të kthehem brapa dhe të më shikoni letrat. Ka vëmë këtë gurin këtu. Mund të shkojmë tani, Djema. Me magjin time u adhash një leksion të mirë atyre. Mjaft të lutem. Tani, Leo, dua të më thuash me saktësi se si arritet ja dalësh. Pse? A nuk janë të vërteta magjit që mësove nga libri magjistarës Plinia? Po jo, more, Lorenzo. E bëra për t'u argëtuar pak. Ja ku është magjia ime. Mësova një truk të bugur kur lexova librin. Fliste rreth një loje kineze me hije.
Dihet që magjia nuk ekziston. Kjo nuk është e vërtet. Sigurisht që magjia ekziston. Tani jeni në kurth të dashurit e mi. Doni të transformoj në derkut apo në qelbësa? Ha, si të dëshironi. Atër po zgjedh unë për ju. Biri bago, bago biri, do t'ju kthej në një... Jo, Leo, do ma pagua shtrejt. I duhe një dush i ftohtë për ta sjellë në vete. Sa më pëlqen kjo karrocë? Tilio, çoje karrocën në vendin e fshehtë dhe shihemi atje. Pardo, ne sa po erdhëm. Tani do të përgatis diçka të mirë për të ngranë. Në mos gaboj, mos foli dikush për një pite? Një omlet të mirë me salmon. Po, mirë do t'ishte edhe ajo.